Përvajzat më të bukura perit e gorës që u foli hëna e ato eftua në vale. Shkrimtari Namik Dokle ka dëgjuar që në fëmiri, njësoj si për 51 legendat e tjera, që ai përmbledh në librin Vallëzim me hënën, që u promovua këtë të njëjtë nga shtëpia botuese Toena në Akademinë e Shkencave. Legenda që ju i keni dëgjuar, jeni rritur me to që prej fëmirit? Po, pa tjetër, një pjesë e madhe i kam dëgjuar nga njerëzit me cilët jam rritur, gjyshet, stërgjyshet e tjera në radhë, një pjesë nga ato balada që sot e kësaj ditë këndohen dhe tregohen, dhe një pjesë pastaj nga mbetjet e fundit të legjendave në humbje. Dhe kam dashur që edhe ato që mund të humbisnin, edhe ato që kishin një gjatësi më të madh, ti ringjall, ti sjell midis njerëzve, midis lexuesve, që ato perla të konstruktit shpirtëror të njerëzve ku unë jam rritur, të ngelen përjetësisht, të ngelen sa më gjatë, të themi. Krajina e Gorës në zemër të Europës, që si shkruan autori, banorët mendojnë se është në fund të botës, vjen në kopertin përmes pikturës së pashk për vathit, ndërsa legjendat në brendësi ilustrohen nga Drita Nasi. Ky libër i Dokles, si thon studiuesit, zgjon vlerat kulturore e shpirtërore të kësaj zone, që bashkon Shqipërinë, Kosovën e Maqedoninë e Veriut. Duke qenë ndarë në tre shtete, në 9 fshatra në Shqipëri, 18 fshatra në Kosovë dhe 2 në Maqedoni, sidomos në Kosovë është më e njohur se një nga yjet e flamurit Kosovës është pikrisht për Gorën dhe Goranët. Mendoj që gjithsesi ne duhet të bëjmë diçka më shumë. Për shembull, këto legjenda botohen për herë të parë, shohin dritën e diellit për herë të parë. Kur nuk janë transmetuar në një radio, nuk janë shkruar në një libër apo në një televizion, dhe unë kam dhënë një kontribut modest që ato të mos vdesin. Gora, siç shtjellon Dok, legjendet që në vitin 1348 me këtë emër në dokumente, por libri rikthen vëmendjen edhe për gjuhën që flasin goranët të pakultivuar në shkolla e libra. Pas promovimit takova një mësues letërsie të fshatit tim, Borje, ai këto legjenda i ka përkthyer në goranqe dhe do botohen edhe në goranqe pikrisht për ta mbajtur të gjallë dhe këtë lloj gjuhë, që është një gjuhë krejt e veçantë, bën pjesë në ato që konventa e Këshillit të Europës i quan gjuhët e vogla, por që janë të rrezikuara për të humbur. Ka një konvent, po konventat nuk bëjnë punë në qoftë se këto nuk shkruhen në libra. Akademik, studiuese të tjerë personalitetet e kulturës u bën bashkë sot në prezantim të librit, të shumë ishin edhe figurat politike kyçe të Partisë Socialiste, që si thon krahas kontributit letrare politik, bashkojnë në një ditë të tillë veç mas vlerat humane të autorit. Gora bashkojnë në një farë mënyrë shumë figurat politikës sot, si thatë ju atë që politika prish, letërsia e bashkon. Jo thjesht letërsia, po edhe miqësia. Dhe unë mendoj që toleranca, marrëveshjet, marrëdhëniet njerëzore mbi të gjitha e zbukurojnë politikën. Sepse në qoftë se nuk do të ishin marrëdhëniet njerëzore, në qoftë se nuk do të ishte kultura materiale, sidomos kultura shpirtërore, e kupton, njohja e kulturës materiale të popullit, të krainave të ndryshme nga vinë politikanët, atëherë politika do ishte e egër. Janë pikrisht këto element shpirtëror të miqësisë, të shoqërisë, të bashkëpunimit, të mirëkuptimit që e zbukurojnë dhe e zbusin politikën. Legjendat e Gorës, si shrofen shkrimtari, e kanë inspiruar dhe do të bëhen skica e parë edhe për të tjerë romanet e tij.